Nëse bëj martesën për e mbajtë të fshehur, a është e vlefshëm kjo martesë? Prej kushteve të martesës është publikimi i martesës. Andaj ulemat shumica domethënë e vënë që minimum duhet dy të jenë dy dëshmitar dhe kjo është publikim. Disa ulema kanë thënë që edhe të mirët vesh gjithnahin që e martuar, por minimum duhet pëlqimi i vajzës dhe babës vajzës, prania e dy dëshmitarëve dhe përcaktimi i merr dhe një qaj është valid dhe normalisht pastaj ai publikon ti ajo, por nuk i thuhet jetë bashkëtorë asaj jete ku një do të thonë mashkull dhe femër e majnë sekret, sepse të majnë sekret do të thotë një vendim për të vazhduar jetën e përbashkët, do të thonë ai djalë me atë vajzë. Dhe vetë fakti se ti e majnë shef do të thotë fshej diçka që është e drejtë dhe është legale për dikujt që nuk ka nevojë, sikurse ka një hile në te apo ka një qëllim të fshehur në te, të cilën nuk e publikon ti në këtë kohë. Pra çka do thotë muslimani duhet, sikurse thuhet ai fjala popullore, do thotë musliman dini është e qartë, feja e muslimanit është e qartë dhe transparenca është shumë e rëndësishme në këto raporte për mos tradhtu amanetin dhe nderin e as vajzës po as nderin tan.